apo jetojmë në kohën e një revolucioni në fushën e armatimit dhe në çfarë forme sot po zhvillohen këto luftra që ka nosin sigurim? Ne shohim që dronat janë në përdorim, kamera të ndryshme, teknika të ndryshme, zanësimi ushtarëve në front me makineri, me robotë të tjerë tjerë. Do të thonë është një kohë kur i tër armatimi i vjetër, i stërvjetruar apo i vjetruar do të vetë në funksion për t'u harxhuar. Para dy vitesh është krijuar, është etabluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjinia e katërt e ushtrisë që është e pasionës apo e hapësirës.